Jo, 5 që ki. Po, hajde deri te dhoma. Jo, mbaroj. Qa zanë? E, është shumë e bukur, a? Është bosh. Shumë vërtet. Edhe? Ulet Moza. Hajde Moza, Buja. Ai është bosh. Ka rrobat e liri. Nga e keni nga Eglo? Ja. Nga një gjë shumë e bukur. E kemi kërkuar deri tani. Oh, Ja. Është ai atje? Ja. A, të ketë të vija i atje. e, sa mirë do ishte. E, E, Hajde Buja. pritëm, pritëm. A mi mora atë Ai gjërat? s'erdhi pas Romir? 7 ditë na erdhi Mi mora ato haberi. gjërat që të Ja ku i tilash tuke, tuke synyku. synyku këtu. Synyk, synyk. Tërtak, tërtak, lum supi. Mimoza, rregullo mikrofonin. Moza jemi të gjithë pa ngrënë. S'ka më që të ndjekën të Klevis këtu. Jemi të gjithë pa ngrënë. Të më ba me nerva i tash. E pra ndoje menjen. Çmerë mo. O, Buja, i mbyll dot ato? Mbylli pak? Ne i kemi raftet më të mira. Po. Dhe më Shqipe si prishen thënë, janë ndryshe, jo s'është ashtu si. Jo, prit, s'ka Dikush gjë, mund preferoj këtë me të rrëshkitme, Flas, Dikush- Edhe estetikisht ne na mbyllen më kollaj, nuk rrim kështu me zorrët për jashtë. Si që i majnë këta. Dikujt i rrëshket rafti, dikujt i rrëshket vetja. Po këtu Ne te na ka kjo rrëshkit dhoma- vetja, pra ne s'ta rrëshket rafti, i kena Kjo me dy. dhoma kështu. rrëshkasin të dyja. Edhe shumë gjamat më dhej këto. Qohesh, të qofësh veten në pasqyrë. Këtë do me pati, për shembull. Gati? Tato tonë nuk duket. Po zgjoje Ilirin. Ilir, Zgjuar është po bën sikur. Ilir, Ilir. Zarfi. Atëherë gati? S'është mirë ai djalë, që kur i Nuk ka ra problem, lëre ashtu siç është. Fermer, fermer. Po. Fermer. Agaj ju fton në një udhëtim shijesh ndërthurur me parfumeri. Shi. Mirë se vini në Cocktail Masterclass by Maison de Parfum. Ua, sa e bëre që... Nuhati. Maison de Parfum vjen pas pak në fermë për të organizuar një masterclass ekskluziv, gjatë të cilit do të mund të prekni nga afër tre nga parfumet më ikonike në botë, ku për secilin parfum do të krijohet një koktejl unik frymëzuar nga profili aromatik i secilit parfum. Ma përkthe dot këtë, se mora vesh? Në fermë do t'ju bashkohet Ilir Dushkaj, një nga bartenderat më të njohur në Shqipëri, i cili do të përgatis tre koktejle dhe secili prej tyre do të korrespondoj në vetëm një parfum, pra një koktejl me një parfum. Ta po bokemi tap. Detyra juaj është që parfum. përmes shijimit të koktejleve të identifikoni karakteristikat aromatike për secilin parfum, si dhe të identifikoni se cili koktejl është frymëzuar nga secila aromë. Pra do pim parfum, ë? Ky masterclass do do të lyhemi me zhvillohet koktejl. në tre faza. Kujdes. Në fazën e parë do të prezantohen tre parfumet. Amouage Guidance, Maison Francis Kurkdjian, Këtë e njohun. Barakat, më fal, Unë me pasi Baccarat këtyre njoh, Rouge po shumë 540 dhe Zerof, Edhe këtë e Erba Pura. Iliri do të bëj prezantimin e parfumeve Ai. për Ai t'ju tjetri. dhënë Po, pra, ai indicjet tjetri. para fazës së shijimit, në mënyrë që të krijoni një ide të qartë për secilin parfum. Po, mirë, Në fazën e dytë, pas prezantimit të parfumeve, Iliri do të përgatis për ju tre koktejlet, secili i frymëzuar nga një prej parfumeve. Në fazën e tretë, pasi Iliri të ketë përgatitur koktejlet, ju do të duhet të shijoni dhe të identifikoni se cili koktejl është krijuar për secilin parfum. Kaq. Eksperiencë, Koktejli. vëlla. Do pish koktejl, është fun, është qef. Du esencë. Do ta ndjesh Po, dhe unë sot aromën e keq që më mezonit dash, dhe me, madje eksperiencë, sot bu. ti do të kesh du esencë o Ilir, dëgjoj ekskluzive. pra, Sot do të kesh mundësinë të provosh tre prej parfumeve më ikonike që ka Maison de Parfum. Dhe do të mund të mbash aromën e saj gjatë gjithë ditës. Po. Unë them të kishim marrë një Faleminderit. gjë që mos ta kapi parfumi, ai do koktejli. Po. Sara, që të ka hongër këtu? Pati. Kemi Mimoza, marrë. rregullo mikrofonin. Kemi marrë. Kemi marrë, si s'kemi marrë? Disa që ke shtrike krevati Jonidës, ë? Pse s'o shtri asnjë më këtu që kërkoi kjo Nida? Vanessa ka fjetë. Kostana. Po pra. Jo, Vanessa ka qenë te Gini. Jo, jo, nuk thash Unë që jam thash që shtrike ke krevati shtri. Klodit. Ai ka qenë i tenit, Më falni, çfarë doni të thoni se nuk ju Ky që kuptova jam më valla. shtrirë unë? I Olës. Unë nuk ju kuptova çfarë doni të thoni. Ju artistët nuk ju Se e ke më. zgju Goldi nga gjumi. Të? Po. Kishe zgju vetë. Duhet jetë. Më zjati duhet që më merr. E mora. po. Se më kujtohet e Goldin tim që se gjeta më kurrë. Pse? Pa e harrum atje, i natë, se fole ti në telefon. Në telefon? Me te, që e përdorin kështu. Jo. Ke, po mirë, ke, e ka përdor Soni. Pa e harrova unë atje, se ma dha mu Soni në dorë. I love this. Sona më? Që mona? Mirë më le, ti? Ku je? E i sekond, sekond, kom, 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 vezën zjarë. Ka. I sekond, i sekond, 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 Ishe sekond, sekond. vezën edhe hajde folim. Hajde se folim. Për vezën. Mimoza, se t'u bo groshën. Ose. O Sona, atë telefonin tim Gold, ma men ku e ke lënë ti? Ka këtë të fundit, iPhone 17 Pro Max Gold. Jo, më vlla, 22-shi. Ku e që e kam- ku e kam lënë unë? Pyet Mozën. Ka qenë të bë groshën e kishte telefonin me vete. Mos e ka futur. Del gjo me grosh? Del gjo me Telefoni. Gold? Dëgjo, unë të kam bërë foton ty dhe për atë do vlerësohem, jo për foton time, por për foton dhe ti për time. Po. Ma bëjnë Po, grosh. Romir Po ne o Padashi, fitojmë si, o fitojmë si grup duket ose fitojmë se apo si ashtu. çift. Nuk e di. A mund të jetë për shembull që mund të fitoj një ke ky Apo i çift, bjen te tjetra që ke flok çifti t'i tjetër? rregullum kotni. Është fan. Jo, Se mund do të jetë jenë ashtu. edhe flok Nuk e di. që ja kena rregullu. Po, Atë që isha të përtit unë kështu, e fshiu Romiri pa dashje të Se dyja. flok dihet kush i ka bo tjetër ma prapë e sporti. mirë me këto speca Po, le me Ersoni. telefon, prap, ato kam që po kam përshtypjen që kanë dalë bukur shumë. Ku ishte jashtë ishte? Jashtë ishte. Grosha. Mua që tu mua bet Bukur. groshe. Nejse, Po vazhdo. pra, jeni tu folë. Jo, më s'ka A Soni? Ua, s'më Jeni tu s'pëlqen mua beti groshës, po diça groshësh Mua janë. groshën telefon, Janë Arxhoni kod. Fasule Ishe plaqit. kokra groshës lale sa i gjys veze. Të betohem visi, kanë dalë aq mira sa nuk di çfarë them. Unë vetëm se s'mi pranon stomak, sa e të groshën, aty e kam problemin, sa është shumë e mirë. Më përpara, na e pidlis. Ja ka ka ngrënë dy ditë Patjetër. fasulet kuqe, s'kam ç'i Ta afroj. dim që kur Po ti je beti shti, ti themi ato. Për mish ma duro stomaku, Që- grosh. Peshkiri. Po unë peshkimi s'marrin vesh nga peshkimi, s'na kam mësu kush. Kem blem këtë dyqanin me? Peshk. Blem dyqan, morim lekët, themi në bokaq. Më pëlqen fakti që Romiri edhe në dy krevate nuk ka Do më kujtoj gjithë jetën me peshkun tim. Ashtu e lodh situatën ai. Është ka lojtari i madh. strategji. Që thonë njerëzit, Ilir, rregullo mikrofonin. që thonë njerëzit E ke- si sa vuan ky. Do ta Mm. Po, pak më ëmbël, lutem. Më ëmbël se Ti je kështu në pritje që do të thotë. jo shumë shumë fort. E bure re dhe unë e bura re tani. Ilir? Qa? Vetëm mos jetë milinim. Rregullo. Rregullo pak. Vetëm mos jetë milinim. Mikrofonin. Shumë thjesht. Po e milinor. Aum. Gjë e mirë. Hajde se. Si e dore fakti që sipër në tavan janë 21 dhe nuk janë 20? Ilirit. Kush e njeh Ilir Dush? Çka koktejli që Ne jemi 20, jemi fix, perfekt, janë 21. Kush e njeh Ilirin? Sa sa. E njihni? Se njihni? Ja. Ja, është jashtë. Jashtë shtetit të na çel ma vend. Qa Blu pra, sobë? Pra ne më fal, ne do ne do provojmë dhe ë,